punë mbar. Rrofsh. Ku ndodhemi këtu? Në serën në fshatin Qinar. Sot jemi 5 prill 2025 në fshatin Qinare. Domethënë kur e ke mjell? Në 26 dhjetor. 26 dhjetor të 2024. Ke filluar me Akoma. Akoma. Kryesisht se kjo që ka për eksport, se lamet shit çfarë prodhimi pasë që është kjo. Edhe Këto dy fillojnë. tani kështu që të bëjmë dhe atë reklamën reale që duhet për konsumatorin e vendit. Kjo domate konsumohet? Po me gjithë, ja, ta hapuni Prit, pari. jo, ta këpusim këtu. Pute. Ma filmoj që këtu se thonë. Po. Ja, ta këpusim këtu. Kjo domate Ja, po, shikoj këtu. është e pastër kundra reklamave që bëjnë mediat caktuara, sepse prodhimi shqiptar është 100 herë më i pastër se sa prodhimi që importohet, sepse nëse fermeri shqiptar nuk ka mundësi ekonomike që të bëjë shumë spërkatje, qoftë fermerët e vendeve fqinj bëjnë 3 fishin e spërkatjeve që bëjmë ne. Pra kjo domate është e pastër, ja unë e kputa edhe ja do ta konsumoj. Ty të vej marrë herë, se ti punon si familje këtu. Si familje jemi. Edhe më the që do të kalosh ke 6 dulym do ta zgjerosh. Po, 6 dulym, po si më. Shumë mirë. Gëzuar dhe punë mbar. Rrofsh. Po hadhe unë i parë, i dyti më stesë. Nuk kam mëna, po. Çuna dhe ju uroj gjithë mirat. Është brum. Gjithashtu edhe ti jesh mirë. Ariglen punë mbar. Marë paqim. Sot jemi 5 prill 2025. Ku ndodhemi këtu? Të jemi fshatin Qinar, administratria komuna Fjoshega. Shumë. Po domate që ka shumë e pasë, ti ke kohë që kjo është domate hershme. Po kjo është domate e hershme, mjell datën 15 nëntor. 15 nëntor, 15 nëntor. Ke bë vjelje goxha këtu. Po, ja shitë 3 kate. 3 kate. 3 kate. Po dhe këtu pas ke akoma për çit. Kryesisht ti e ke tregun e vendit, ë? Tregun e vendit, Çmimi- po më shumë në tregun e vendit. Çmimi si ka qenë? Çmimi ka qenë goxha i mirë, por ka disa ditë Po, që është futur domate nga Greqia dhe ka rënë shumë çmimi. ka rënë çmimi. Po. Kjo domate është e pastër mi fjalë. Po, kjo është domate bio. Ti bën edhe analizat se ti Po, s'ke bë fare për këtë. Po, nuk bëhet lart. Fare. Kjo është thirrje edhe për konsumatorët e vendit që mos se ka plot media që bëjnë disinformacion për prodhimin vendas. Dhe u detyrua pastaj edhe agjencia kombëtare e ushqimit që u bën analizat dhe doli lule shtrydhe nga Greqia përdor me preparate të ndryshme. Kur ti s'ke bë, mund ta hash atë me gjek pute? Po, më. Që e di pse e them këtë, e them më tepër për konsumatorin e vendit sepse bëhet një antireklamë të mërshme ndaj prodhimit vendas. Ja, mund ta hash çka edhe? Turoj punë mbar atëherë. Bio. Gjithë mirat. Ata që më njohin, ju përshëndes.